Typin pa qa pos faks me lot isha. Jo, a? Pasha zotin faks me lot isha s'kom pos. Me kan jeton këtu Fahrije? Fill me djalë. Me djalë. Pa, as kam burrë, as kam çikë, as kam re, as tjerë fëmi, qëto kam, edhe këta kam smut, jena mm. met si dy qeqona, kurkush nuk po kena nima, kërka s'po kem torna. Par natë, s'kom pas tabletë tensionit me pi, dje s'kom pas tabletë tensionit që ba me pi, Vëllai lëke po heke edhe për me hangër me pije, me qebe po rri ma shumë pështjellë që pa nardhë. Mm. Pa nardhë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Prishtinës, kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë po ja trokasim derën, po e shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me danë ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit Një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A je mirë? Qysh je? Qa po ban? Qysh po kalon? Po në. Kena dalë me të vizitu pak. A, në vëllë të faleminderit. Qysh e ki emnin? Fahrije Beqiri. Fahrije Beqiri. Po. Sa vjet i ki Fahrije? E kam 60, për 68 i bëj 7 muj. 68? Po. Me kan jeton këtu Fahrije? Fill me djalë. Me djalë. Po. As kam burrë, as kam çikë, as kam re, as tjerë fëmi. Qëto kam, edhe këta kam smut. E ka ba tepër dërën me njerë. S'është i aftë me punue. Ka pas dy herë sulm zemër. Po. Qështu jena mm. met si dy qeqona, kurkush nuk po kena nima, kërka s'po kem torna. Po. Qështu luke. E kujna është kjo shpi? Kjo është e huja ban me qera. A me qera? Me qera. Do me thonë një qëta keni si podrum, a? Vëllai që është si podrum, po është mykt me himena era të mykt. Aha. Era të mykt e myktit. Po. Sa pe paguni? Vëllai, 190 euro se nuk të rrej kurrë. 190. Po, vëllai. Do me thonë këtë penzioni po të shkojka për jo, qera. Jo, penzioni kam unë 85 euro market, burri që kam, ka dek burri që ato më kanë taku. E pse 85, ti e ki penzionin e moshës? Po e kam moshës, po dy po më thoj s'takojnë, më kanë lonë me qato. Qysh më s'takojnë, ti 68 vjet i ki? Vallahi po. Kush ka thonë ashtu? Qashtu po më thojnë, kërë s'po kam me shkue, me, me shkue atje në Vëbërd. A? Letra. Pse në Vëbërd dhe si, a? Po. E martune këtu në Prishtinë? Po, këtu që gjatë me tjera. Aha. Nuk po kam me çka me shku, në të bëse me, ke, me kombe, s'po moj me hype i komës. Po. Qështu kjo met. A pjo ndihmon dikush, a pjo viziton e kush Jo, pasha Zoti kur vjet. Aha. Allahu është i madh se jena mujtë mbaj, me rrajt, nuk rrajt 68 vjet. Po. Vjet më kanë dhonë natën e katër që më kanë dhonë. Vitrat, a? Vitrat, po, po. Aha. Edhe me paketë më kanë dhonë që kjo po ja harroj emnin. Pa, shoqatë diçka? Po s'po di. Nuk po di qysh po thirret zyrtar, zyrtarët që tjetë. A, s'e di, Zoti shpërbleftë, kushdo që janë? Që po, që ata, u po. ka nimu, mo kush, as o me më kqyrë, as me më nimue, as me më çu nëpër mjek, as Sen dynja Zotit qështu më të hjek. A po mundesh me ia dalë, jo? Po vallahi, po shpirti jem e din. Mm -hmm. Shpirti jem e din qysh. Po. Nuk po moj luke, nuk kam kërka torna, se jam e mirë me shnet. Mm -hmm. S'po moj vet, s'po kam kërkanin, torna s'kam kërka. Vallahi luke po hjek edhe për me hangër, me pije, me tana që... Ilaçe. Po, pasha Zotin, par natë, s'kom pas tabletë tensionit me pi, dje s'kom pas tabletë tensionit që ba me pi, Të këtë rëna shumë kum nejt 24 orë qështu më bëjke. Mm -hmm. Po se mjeki më ka thonë, e ki tensionin tepër të fort. Kur bje tensionin nalt ty të rrej sikur a çekiç. Sikur a me çekiç kur bje qashtu të bë trupi. Po. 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 E për çka jeni tu e keq? Çka keni nevojë ma shumë ju? Vallahi lëke, me që unë do të me pague. Aha. Harç për me hangër nuk kam. Po. Për, për qira po, për me hangër nuk kam. Tana qështu lloj, jo kjo për ku të këqyr shkretë, ma shkret jam. Mm. Shkretë, ma shkret jam. Te mjeku apo mundesh me shku najherë? Jo, vallahi luke. Ec. Jo, pasha Zotin, po 2-3 muj ditë, një natë i kom thirrë emergjencën, erdhën, s'dyti thirra, s'më erdhën hiç. Mm -hmm. Nuk më erdhën, qështu, po më do të me majt dhimtën sa nata këtu me e pështirë me dezetin, me një lastik, edhe lidhi me qëtë shami, mos me më dhimt, Po bë di hava, s'ma një ma kurgja, po kam dhimt bëll, po. s'mu qështu, s'po më kam nihma, mm -hmm. për sy që më kanë mo që dy vjet a tri hiç. Qështu. E me çka po nxeni to, me dru a me çka? Jo vëllai, jo keni pa nxemje e vogël, po pasha Zotin që hajde kështu mos rresh me qebe po rri ma shumë pështjellë se pa nardh. Mm. Pa nardh, edhe ka ma si po merr, edhe ma zita li po dhanë. Po. Qështu. Zoti të nimoftë. A mundesh qëto me çel? Faleminderit. Zoti ju shpërbleftë, Allahu. Amin. Kur Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. po, Edhe me hongër me pije kemi ble. faleminderit shumë. E tash inshallah kur të shohin njerëz kanë me të ndihmu ma shumë, me emër të Zotit. Inshallah me lutë Allahu ju shëron, inshallah Zoti mirë më mirë, ju mirë më Amin. Atë qafin njerën, e? S'ki që kam qofë, se jere zdralë vjen. Ka lidhje, se kam problemën e hec. Jere Amara. zdralë vjen. Hec Që mos një tani. mujtë të tymen, pa qa pos pak s'me lotë isha. Jo, a? Pasha Zotin pak s'me lotë isha, s'kom pos. E, Zoti të nimoftë. E një ditë një përsëvot ma pruni, se veç një herë kum lotë isha, veç Aha. një herë se s'kum pos pak, me çka, çka me bo, kam ja mojtë. Po. Nuk po muj loke, edhe s'po muj vetë, edhe s'po kam, ma shumë punë dhe zënë që s'po kam, s'po kam loke. Çka me bo, unë kam ja mojtë. S'kena me të harru tash e mas. Faleminderit Që pja japi edhe numrin e telefonit njerëzve, që me të ndihmu ata. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me e ndihmu këtë loke, është në qytetin e Prishtinës, afër Eulexit, te restorant Castle. Numri i telefonit është 045 889 754. Ju ftoj me e ndihmu me sado që keni mundësi. Hin me na pak kallzoj qysh jeton. Po ty E unë me- të afroj ushqime deri këtu t'i la. Ty për loke edhe këtë vit dita ditën kam, që të ketë eshat plastika i kam. Po, a? Po pasha Zotin. Pse, a s'ki maqinë tesha, va qa? Po as kam më ma qinë teshë, po s'kam më loke se s'po më lënë me nejt, se s'po kam me çka me pague. Aha. Po, pasha Zotin që hajde loke. Hin me na ka dole. Që kjo është e qera, gjithë ka thonë, këto mos ma, mos u më përdër me këtë sulë. Këto mos ma përdër me që ma thonë. Ku rën? Ha? Ku po rën e? Që të lutë, hajde. Që të jetë të nejtë. Jo, jo, kjo për pak sa kush i si të kërkojnë ase. Jem grua, kam fëmijë dhe unë edhe dikush në dorësione, që të që të rri. Që që jemi pështirë, me që të përmbyllna, po rri që të, nirta, s'nirta, ditën, natën, që të rri, që, qështu. Qështu pështirna, që. Qështu po pështirna, luke, që. Qështu po pështirna dhe po rri. Qa me bo? S'më që bëj? Edhe me këtë të myti, edhe për gjykësit e për lukët i panë kaj shumë, edhe për s'po moj, qështu. Të ratë lukën jashtë tani që ta vetë. Alo, hajde si kam. Ju përshëndes e faleminderit shumë. Allahu ju shëroftë, mut maj, Allahu ju dhoftë mira, e inshallah gjithmonë keni për këtë familjarët sikur ata mua. Se krejt janë kësaj.